Në bazë të nënë 30 rregullore. Këto të hëmba debat pesë ministra të rinj ka marrë vot besimin e parlamentit pas emërimit nga kryeministri Edi Rama dhe dekretimit nga presidenti Bajram Begaj. Teksa opozita kërkoi debat për ndryshimet në kabinet, majoranca kaloi pa probleme dekretet, ndërsa u shty për seancën e radhës emërimi i ministrit të ekonomisë dhe financave Ervin Mete, për shkak të detyrës së anëtarit të bordit të autoritetit të bigqyrjes financiare me pozicionin e drejtorit të përgjithshëm dhe ekzekutiv. Dorëheqja nga ky post u miratua nga deputetët me 95 vota pro, por emërimi në krye të dikasterit do të duhet të shqyrtohet për seancën tjetër. Specifika e Metes ka mbajtur pezu edhe votimin për dy dekretet për Delina Ibrahimaj, atë të shkarkimit nga detyra e ministrit të ekonomisë dhe emërimin si ministre shteti për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit. Gjatë votimit të vure se deputeti PS-s Erjon Braçe votoi kundër shkarkimit të Olta Gjashkës si ministre për Europën dhe punët e jashtme. Votimi për shkarkimin e Gjashkës mori 95 vota pro dhe një kundër dhe asnjë abstenim. Teksa komentonte ndryshimet në kabinetin në Rama, ish kryeministri Sali Berisha foli për ekzistencën e një video që sipas tij u bë shkak që Elisa Spiropali të mos emërohet ministre e jashtme. Berisha thoste në këtë video që thuhet se po qarkullon në rrjet ministri i shtetit për parlamentin, që teksa bën një mbledhje me anëtarë të bandave në Shkodër.